Aksi Elbasan Librazh në pjesën e dëmtuar në Xibrak vijon të jetë i kalueshëm për automjetet me shumë vështirësi vetëm në një sens. Pothuajse një vit nga dëmtimi si pasojë rreshjeve dhe prurjeve të dendura të lumit. Në këtë rrugë nacionale nuk është bërë asnjë ndërhyrje. Shkak për aksidentet mbetet kalimi me një kursi në këtë segment rrugor dhe mungesa e policisë rrugore për të minimizuar kështu edhe numrin e aksidenteve. Gjendja e rrugës është e rënduar dhe një burim i vazhdueshëm aksidentesh, ku sipas të dhënave të policisë rrugore, pothuajse çdo ditë ka raste mjetesh që përplasen me bordurat anësore të betonit. Mungesa e sinjalistikës paralajmëruese se ky segment rrugor është i dëmtuar, është një tjetër shkak për aksidente. Jashtë kamere, drejtuesit e mjeteve thonë se duhet të ndërhyet patjetër për riparimin e rrugës, që e konsiderojnë shumë të rrezikshme. I kontaktuar, drejtori autoritetit rrugor shqiptar, Dashamir Xhika pranon gjendjen e rrugës dhe thotë se shpreson se do ndërhyet brenda këtij viti, menjëherë sapo të alokohen fondet nga Ministria e Financave.